serat në fshatin e qytetit Beratit, personat arrestuar, tre armëzjarrit sekuestruar apo ashtu dhe kjo veprimtarisë sipas zotit Irtan Albati zhvilloi prej një muaji. Në këtë moment duke mbetur tek zhvillimet e minutave të fundit ngjarjet e kronikës zhvendosemi me një ngjarje që po ndiqim fleshin informativ dhe që është regjistruar gjatë mëngjesit të sotëm pranë në zonën e Divjakës ku është plagosur, ka mbetur i lënduar me thikë kryetari i bashkisë së Divjakës Fredi Kokoneshi dhe ky është kryetari i bashkisë Divjakës, ai është transportuar me urgjencë në spitalin e Lushnjës, po merr ndihmën e nevojshme mjekësore. Nuk dihet në fakt eksaktësisht gjendja e tij shëndetësore, një ngjarje që paktën informacioni sapo është dhënë dhe bëhet me dije gjithmonë sipas zbulimeve sepse dhe policia do të sqarojë që personi që ka plagosur Fredi Kokoneshin pas një sherri në poliklinikën e Divjakës është Orgest Xhelili. Ky një ish punonjës i IT-s në bashkinë e Divjakës, ndoshta për një konflikt të më parshëm, gjithsesi janë informacionet paraprake. Edhe në të kaluarën, në fakt, Fredi Kokoneshi është dhunuar kryetari i bashkisë Divjakës, por mëngjesin e sotëm, Orgest Xhelili ka plagosur kryetarin e bashkisë Divjakës, Fredi Kokoneshi, pas një sherri në poliklinikën e Divjakës. Orgest Xhelili është një ish punonjës IT-e në bashkinë e Divjakës. Këto janë pamjet nga spitali i Lushnjës, ku është transportuar para kryetari bashkisë Divjakës për të marrë ndihmën e nevojshme mjekësore. Nuk dihet ende eksaktësisht gjendja e tij, çfarë konfliktesh mund të kem pasur ose si ka rrjedhur kjo ngjarje mëngjesin e sotëm apo edhe në të kaluarën, prapë konfliktet që mund të ketë pasur ish punojës së bashkisë me kryetarin e bashkisë dhe nuk dihet nëse do të jetë nevojshme transportimi i tij për ndihmë mjekësore edhe këtu në kryeqytet. Ishte hapësira lajmë shkurt orës 10 me zhvillime të minutave të fundit, cilat mund i gjeni edhe në faqen tonë zyrtare në internet shqiptare.com, i gjeni me gjitha detajet. Këto moment ndajmë së bashku, vjen në qendrën e Report Televizion, mirëpas pak vjen në Rezidielli. Ju uroj shikim të këndshëm.